Shirat e fundit kanë shkaktuar dëm të madh në kulturat furagjere, konkretisht në bujqësinë e Gustivarit. Dëme kanë pësuar edhe frutat dhe shkak mbetën rreshtet e javës së kaluar. Kushtet klimatike jo vetëm që kanë dëmtuar rendimentin, por kanë zgjatur edhe mbjelljet që bëhen gjatë vjeshtës. Megjithatë, kjo nuk do ndikojë në rritjen e çmimeve në treg, sipas Slobodan Serafimovskit, këshilltar për organizim pranë Agjencionit për Zhvillim Bujqësor Rural në Gustivar. Kjo ka ndikuar vetëm te kultivuesit, pasi ata janë persona që kanë pësuar dëm. Po shto se na ođamevo esenskio delot kudinata, kade shto se çikuat. Obilni në obilni fërë në gjithë doshtë. Pasi që gjendemi në stilin e vjeshtës ku pritën reshe të rëmbyeshme të shiut dhe ku javën e kaluar i patëm këto reshe, mendoj se do ndikoj negativisht. Nëse flasim për kulturat furagjere, për misrin, a jende nuk është vlerur dhe maqinerit nuk mund të futen për të mbledhur. Problemi njëjtë paraqitet edhe te fasulja, pasi rreshtet kanë sjellur lagështi, dhe ajo kanë mbetur pa mbledhur nuk mundet aktualisht të mblidhet, ashtu që do të ketë dëm vetë ferma. Po ashtu nëse këto rreshtet të rëmbyeshme vazhdojnë kështu, do e zgjasin edhe ashtu të zgjatur mbjelljen vjeshtore. E dim të gjithë se këtë vit pemtaria ishte e pasur dhe vendet ku duhet të mblidhet me dorë, shembull te mollat e të cilët duhet të vendosen arka, koha e keqe merre shi pjesën më të madhe e rrezojnë në tokë. Ashtu që ajo më nuk është e klasit të parë, por e klasit të dytë dhe e treta dhe i bie çmimi. Tani për tani, nuk duhet të shqetësohemi dhe nuk do të ketë mungesë në treg, pasi kishte mjaftueshëm produkte dhe ajo pjesë u kaplua nga shiu ishte pjesa malore. Nga Agjencioni për Zhvillim Bujqësor Rural në Gustivar thonë se fermerët nuk kanë zbatuar rekomandime qeveritare për të siguruar të mbjellurat e tyre, pasi qeveria mbulon deri në 60% të financimit si dëmshpërblim, nëse të mbjellurat janë dëmtuar nga ndonjë fatkeqësi natyrore. Për këtë, bujqit do të mbeten pa dëmshpërblim. Kako jedna od merkite što vlada ta i ministrësës Midelija i njegi apelirave da se sprovedovat. Atë që apelon të qeveria, ministria por edhe ne, ishte sigurimi, pasi qeveria mbulon 60% të sigurimit, pra i kthen parat si subvencion. Ashtu që ajo pjesë dhe ato buqë që kam pasur sigurime të mbjellura dhe kontrolit në teren nga inspekcioni, ata do të marrin dëmshpërblim. Megjithatë, një numër i madh i fermerëve nuk e kam bërë një gjë të tillë dhe tani do të ballafaqohen me probleme të mëdha financiare. Serafimovski shton më tej se pos që nuk do të rriten çmimet, nuk do të ketë as edhe mungesë të produkteve bujqësore në treg, pasi në disa vise bujqit kanë arritur të mbrojnë të mbjellurat e tyre.